Ai her, edhe cili ka qenë gabimi që keni bërë? Qysh? Ma se shkoj treni. Po shkoj, shkoj treni, bileta në gjep. Kur tani? Jo, na qef kena nesra me juve. Dhe do shkja. A keni gabu në her, edhe nëse i po, të regon a rastet kur keni gabu? Gabu, për dipse se na zakonisht në jetën e përditshme na si njerëz, na gabojmë çdo herë. Po, di që gabojmë, po një farë gabime të madh madh. Po, pa më parasysh edhe gabime të vogla çat janë kanë. Në Iran e vogël, kështu. Ai çka trepë diçka. Në një ku je që jam mrina gatë dhe s'pa ta mrija losi më një salon shpe. Kur i mërë, a? Po, dhe se një të piqit ty në kështë tjeshtë, a? Do me thonë, kjo ka qeni gabim, do me thonë që i ke bo. Po, mundet më kondë dhe gabim, se e le njërën të pritë. Kuna ja ke bo dhe kuna i kërkëm falje që ati personi? Në shoqëll. A ju kërkëm falje shoqëll? O i shoqëll? Mi ju kërku, si ju kërkoj se ma bojnë njaj. Kështu që... 50-50, no? Ok, faliminderit që më trujtë zotje. Faliminderit. Sotit është kja. E kujt? Pi Kosova e mfës, edhe pytja jone e sotit është kja. A keni gabu në i herë, edhe nëse po cëllat janë kua në i gabim që e kërë? Ja, gabu kom bëllë për për ljoma të punë. A të më në i shprej, vishti gabim, të li e kërën? Jeta është pak unë i të dhe djeqorë. E vërtet, o. E gotë jeta. Se në gabojmë a gjithë ditë. Në gabojmë gjithë ditë. Në gabojmë gjithë ditë. Po, një gabim për mamë shamëll, diku shta ma herë, ta kumë gabu, tha që nuk hak shabu këtë tezë, ja. Tha kumë bo gabim. Edhe, për te, qëfar gabime? Une, të vëllohes për di. Një plak tha kumë gabu, tha që jam artohu. Ha? Tha jam kumë gabu, tha që jam artohu, tha me mirë vetin, tha se kumë deshë i barnin. Ha, se ka morë ato që ka tërështë. Jo, unë nuk jam pishmon për thmi, për martesë. Po, cëla është gabim ju? Gabim jam është se kom qenë shumë i urtë. I urtë? Po. A di, jo me konë agresiv, shtu me njerës, por shumë i urtë në aspekt si edhe mu, kur mu kanë bo, po adresi s'ko më ragu, që aty është puna. Je pishman për gjëtë sa? Pa, i tashti pak, po tash ma zvokti. Ma se shkoj treni. Po shkoj treni, bileta në gjep. Jo, në sot dhe shkja, a keni gabu në i herë edhe qka ka qenë i gabim nëse e keni bo? Për momentës po kujtohet në i fa gabimi, trasha në i që kumë baj, gabime të vogla. Po edhe i vogël, që fare da? Spo di, që si kumë vazhdu studimet, master. Si ke gabo, je pishman për ata? Jo, më dhe s'jam. Për arsye se jëmë kom pajtë si familës edhe mu jëmë detyru me përkro familën financiarisht. Ok, faleminderit shumë të rritë zotë, kalosh i mirë. Na i herë, edhe cili ka qenë gabimi që e keni bo? Qysh? A keni gabu na i herë, njetë, edhe cili ka qenë na i gabim nëse keni... Nëse po, cili ka qenë na i gabim që e keni bo dhe a i një pëndu për atë gabim. Edhe për ty, edhe për ty. Po, një kombon gabime, po tash zoro mi këtuj për mas. Nuk këthejet jetë. A je pishman? I jam pishman. Së këthejet mu. E vërtet është. Jitë o një herë. E vërtet është. Unë e tha me ki rastin shvizoje, këna që usante gjithë do minutë, mësë i nesër o shabona, qëfar të shantë e gabu. E vërtet, fjore e jute. Fjore e jute. A je pëndu ti? A ke gabu? Kë, ja. Shumë pa fori, kë s'ka gabu, se kjo t'jo li jem, po, na i në ndani morë, këna orë, ne se këra me shku, kë s'ka gabu. Kë e koj jetën për pora. O i martum? Po, jena orë me ble do kotin e do sene. Kini më martu, ha, i me bonusën atje, në darës më atje po këto? Ja, këto. Vënë ju në. E vërtit. Në vend të unë. A kini me bo dasmën me tradit? Po, Qysh dohet? Po. Me të pon. A kimi e vetë nanën edhe babën përdarsëm që ka dojnë me ba, apo kimi ba kushtet vetë? Na jene në familje, na flasëm me më vejti qysh me ba. Oke. Okay. A o që është dhe? Gjeshtë me me qëmë, bravo. Je. Edhe nuk nga përzi... Jo i parë është? Jo i dyti. A i pori është në Norvegji, e kjo është në Danimark me mu, e kjo ka rritë 25 vjetë, kjo ka rritë, shumë ka rritë. Se kjo i ka 15 vjetë që i punojnë frizera në Danimark. Wow.
i ka 3 lokale, 15 vjet i ka, edhe e ka cilë një firmë në Tajland, edhe në shtetet aziatike, okay. Në Koreat Jugit, në Singapore, e qanena. Por çka për frizer, e? Çka thu për frizurën teme, e ka mirë? A, shumë bukur. A jeti i kashtë? One po, qa janë kushore? Po jo veç, ti si si biznismen i kësaj lamije, ti du të më thonë farë frizure. Kur do më nabon e veftis, Kosova Info me ardhë të bizniset e tua, edhe më të abon i reklama atje. Kësmet, vizit atë që... Kur qishë qef ti? Kur dhe një? Jo, na qef kina nesra me juve. Hajde. E, na mas pari, të rojnë aty e jetë ljumëtër. Hëndirë shumë. Edhe kena qef, mas i kime bët dasme në Kosovë, se kujtojmë që kime bët dasme në atje. Ja, këtu. A, këtu, këtu. Kjo është gjojë me i mirë që tri tonë, po vinë edhe pe marri nusën ekipi Kosovës, apo? E Kosovës është, po jetën edhe atje. Edhe ajo atje. Dytje. Danimarka e ka një letë që nuk mundësh me marrë nusën ose burin në Danimarkë nëse e merë për shteti tjetër, apo? Letrat si nërej, se po. Me ki drejti me marrë, a letrat të zërmi nërej. Apo okay, do më thonë e di që e ka një komplikit të tonë. Kjo e ka shtetësine ati eshet. Ok. E aja, e ka vëllaja... Qëfar gëzimi ahë që e ke feju djallin e dytë? Valla, ma gresin në ko. Edhe i shola, aje ka një qik, i shola thmin e ti në ja pres, edhe me vdek atë e shumjet. Ja, fëmijën edhe të këtina, tani mi prite, mo martue, mo asie, tani, oh, edhe me dek tani aj ma. Ju rujtë zoti, faleminderit shumë.